Kancelari Gjerman Olaf Scholz premtoi më shumë mbështetje për rrugën e Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Scholz priti në Kancelarinë Federale liderët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të samitit të Berlinit, duke theksuar se Europa do të jetë e plot vetëm me ndërsimin e këtyre vendeve. Antarësimi juaj është në interesin ton. Premtimi për një të ardhme evropiane është detyra jon për ta kthyer në realitet. Bashk jemi të bindur se procesi Berlinit jo vetëm që do të ndikojë në lëshimin e potencialit të madh bashkëpunues, por do të gëzojë BE-n në çdo sanksion të saj. Qytetarët e Ballkanit mund të kenë besim tek ne, vetëm bashk mund të mbrojmë vlerat evropiane. Evropa është e plot vetëm me Ballkanin Perëndimor. Në fjalën e hapjes së punimeve të këtij samiti, Scholz foli edhe për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Kancelari Gjerman tha se dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit do të përkthehej në stabilitet për rajonin. Normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë duhet të përshpejtohet, pra le ta bëjmë. Qytetarët e Ballkanit Perëndimor mund të mbështeten te Gjermania dhe ata mund të mbështeten në procesin e Berlinit që të vijojmë suportin ndaj tyre. Është koha që t'u japim fund luftrave dhe konflikteve që kanë vijuar ndër vite, të cilat pengojnë gjithashtu edhe në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Liderët e Ballkanit Perëndimor nga Kosova, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Mali, Maqedonia e Veriut dhe Serbia janë mbledhur në Berlin për të nënshkruar tre marrëveshje që parashikojnë lëvizjen e lirë me karta identiteti, njohjen e diplomave dhe njohjen e kualifikimeve për profesionistët.